Njeriu e shpiku atë dhe tani ju mund të shkatroj. Plastika. I projektuar si lir, i lehtë dhe funksional, që nga gjysma e dytë e shekullit të kaluar, ajo është bërë pjesë e pashmangshme industrisë së ndërtimit, automobilave, farmaceutikës dhe ushqimit. Por pasi njeriu e shpiku plastikën për një përdorim nga një shërbim i mirë, ai mori një vrasës ekologjik. Sipas disa vlerësimeve, 8 tonë gjysmë miliard plastik janë prodhuar nga shpikja e saj deri më sot, madje edhe 1/3 në 3 dekadat e fundit. Prej më pak se 2 muaj më parë, Parlamenti Evropian miratoi një ligj që ndalonte përdorimin e artikujve të plastikës për një përdorim. Pjata e gota, enë për ushqim, balona, shkopinj për pastrimin e veshëve. Shtetet anëtare të Bashkimit Evropian deri në vitin 2021 do duhet të ndalojnë plotësisht plastikën për një përdorim. Italia e bëri hapin e parë duke ndaluar shkopinjt për pastrimin e veshëve si ndotësin më të rrezikshëm. Në Francë, në fillim të vitit të ardhshëm, do të thotë fundi e epokës së plastikës për një përdorim. Ndalesa përfshin edhe qeset plastike, përdorimi të cilave më i ndeshkuar është në Keni, me para të mëdha, madje edhe me burgim. Prandaj, nuk është për të habitur që ky vend është bërë një nga 5 vendet më të gjelbërta në botë, së bashku me Norvegjinë, Portugalinë, Zelandën e Re dhe Uruguajin. Për neglizhencë njerëzore është regjistrimi i fundit i pikës më të thellë në planet, Marian në Oqeanin Paqësor. Në thellësi mbi 10.000 metra, studiuesi kishte një takim me qese plastike. Dhe kjo është vetëm një fotografi prej nesh që do të thotë gjithçka për ne. Kjo është një foto tjetër prej nesh. Plastika, qeset, fasuletet e lagura dhe shkopinjt për pastrimin e veshëve e kanë bllokuar kolektorin në liqenin e Ohrit. Të njëjtat mbeturina bëjnë problem në sistemin e kanalizimit të Shkupit, duke shkaktuar pengim dhe dëmtim të pompave. Për lumin më të gjatë në Maqedoni, le të mos flasim. Kur vjen vardari, me të vjen edhe ky imazh i turpshëm për ne. Dhe që ne, kur nuk kemi përdorur plastik për një përdorim vetëm një herë, ajo u bë edhe helmi jon. Derisa reciklimi në botë është një biznes i madh dhe shpëtim nga ndoqja, tek ne rrallë kush e din se çfarë është plastika dhe sa e sigurt është. PET është markë për plastik nga e cila bën shishet e pijeve. Në tre këngjin zakonisht ka numri 1, që do të thotë plastik për një përdorim. Çdo përdorim i mëtejshëm i të njëjtit paketim kërcënon shëndetin tonë. HDPE ose LDP ose PP janë etiketa për plastik të sigurt. Në tre këngjin ato kanë numra 2, 4 dhe 5. Paketimi që duhet të shmanget tërsisht është ajo që ka shenjën PVC, PS dhe PC, ose në tre këngjat numra 3, 6 dhe 7. Megjithatë, përkundër këtyre të dhënave, PVC përdoret për prodhimin e shisheve, PS përdoret për gotat plastike për kafe ose për ushqim të shpejtë. Për më të keqe, vlerësohet plastika që shënohet me PC ose me numrin 7, e cila përdoret në ambalazhet për foshnje, shishe për atlet dhe em për përgatitjen e ushqimit. Profesoria Jadranka Blazhevska-Gilev është autore e ulumtimeve të shumta shkencore në lidhje me dëmin e plastikës për shëndetin e njerëzit. Në laboratorin e Fakultetit të Teknologjisë dhe Metalurgjisë, në instrumentet e dhuruara nga NATO, çdo ditë shfrytëzohen cilësitë e plastikës së recikluar. На почеток кога полимерниот материјал се носи во фабриките за рециклирање, како што веќе споменав, најпрвин се мие за да се отстранат сите нечистоти врстој полимерен материјал, потоа се сече на ситни парчиња и се добиваат тие полимерни снегулки. Во постапката на рециклирање, тој потоа се внесува во екструдер, од кој што излегува полимерниот чипс. Овој полимерен чипс, кој што е рециклат, потоа се користи како материјал во друга индустрија. Од него се произведуваат цевки, канализациони, одводни цевки, значи се што не е во допир со храна. Може да се изработуваат и полимерни кутии, некакви пластични кутии, некакви канти за ѓубре. Меѓутоа, оној пластичен отпад кој што е многу ситен и мешан и не може да се рециклира,
тој се подврнува, освен на постапка на инсенерација при кој што се искористува енергијата, може да се користи и како полнила во патиштата, како тампони пред постапката на асфалтирање. Секако за да се намали отпадот во животната средина. Në procesin e reciklimit i paraprin bledhja dhe selektimi i mbeturinave. Për fat të keq, anvisrit tek ne zakonisht vendosin të gjitha mbeturinat në të njëjtën qese, e cila përfundon në një kontener. Kështu që selektimi mbetet tek mbledhësit individual dhe kompanitë publike për higjienë. Ние во овој период можеме само да констатираме дека е навистина зголемен бројот на количеството на овие суровини кои што ги споменав во рамките на 2019, а во споредба со 2018 дури за 50% не е зголемено количеството. По неговата секундарна селекција, тие завршуваат овде на нашите специјални преси за балирање. Значи, ние балираме хартија, балираме пет амбалажа, односно пластика, лименки и преработуваме стакло. Ги доведуваме до значи, таа состојба во која што потоа можат тие да им се придадат на операторите кои што ги рециклираат и ги подготвуваат за понатамошна реупотреба. Дери на 2005 на Македони аскуш нук бленте пластик. Дошто аскуш нук е киште и ден се, ајо мун të бае një бизнес и влевшен që пунсонте. Në vitin 2006, USAID e prezentoi konceptin për selektim dhe reciklim. Në projekt u përfshin kompanitë e shërbimeve publike, ishin vendosur kontener të kaltër, ndërsa mbledhësit e rrugës, pas trajnimit për përzjedhjen e duhur, morën tricikla të gjelbërta për mbledhjen e plastikës të përdorshme. Maqedonia ka ligj për reciklimin e mbeturinave të paketimit nga viti 2011. Disa kompani kanë licenca për këtë aktivitet, por udhëheqësi janë Pakomak, si ndërmjetës dhe Greentech MK, si një kompani reciklimi. Por nga Pakomak thonë se një përqindje shumë e vogël e plastikës reciklohet në Maqedoni. Për pjesën më të madhe, si e baluar, eksportohet në Rumuni, Serbi, Bulgari, Turqi, madje edhe në Gjermani. Informacionin e konfirmuan edhe nga Greentech, që thonë se pas marrjes së plastikës nga mbledhësit e prejnë dhe e bluajnë në copa të vogla, të cilat më pas si pet materiale të papërpunuar dërgojnë në fabrikën e tyre në Rumuni, ndërsa granulatet plasohen në tregun e brendshëm dhe rajonal. Pakomak ka vendosur mbi 3000 kontener për letra, qelq, por edhe për grumbullimin e ambalazheve të plastikës, duke mos dashur që këtë shishe ta hedhim në kontener të thjesht, nga qendra e Shkupit ne u nisëm në kërkim të kontenereve të Pakomak. Metra nga qendra e Shkupit ne gjetëm edhe kontenjerin e parë për grumbullimin e ambalazhës së plastikës. Mund vetëm se të konstatojmë se rallë kush nga ne ka durimin apo vedien që të ecë aq rrugë me shishe në dorë. Por cila është rruga kur përzgjedhja bëhet në shtëpi? Për shembull, në Britaninë e Madhe anvisrit selektimin e mbeturinave bëjnë në 7 qese biodegraduese me ngjyra të ndryshme, të veçanta për secilin lloj të mbeturinave. Kjo jo vetëm që përshpejton procesin e selektimit, por edhe kalon zakonin tek gjeneratat e ardhshme. Сегашното ниво на селекција на отпадната пластика во Македонија, значи е на незадоволително ниво. Во обичаеното ниво на селекција на отпадната пластика во европските земји е преку 50%, додека кај нас се сведува само на неколку проценти. Тоа мора да се менува доколку сакаме да имаме развиена селекција на отпадот во склад со европските норми и почистата животна средина. Me 22 maj, bota filloi me aksionin, dy javë pa plastik. Thirrja u bë për të gjithë banorët e planetit, dy javë të jetojnë pa plastik për një përdorim. Aksioni planetar është në prag të ditës botërore të oqeanëve, të qershori. Nga mbetje totale në to, madje 80% është plastik e prodhuar dhe hedhur nga ne. Tatimin për momentin, me sa duket e paguajnë vetëm flora dhe fauna.